Ashtu edhe si që ishte paralajmruar kryesia e klubit futbolistik Shkëndija e udhëhequr nga pronari i kompanisë Ekolog Lazim Destani, ju ka dalë në ndihmë banorve të cilët pësuan nga vërshimet në Shkup. Me këtë rast, mjetet e grumbulluara nga shitja e biletave në ndeshjen futbolistike Shkëndija Sileksi e zhvilluar sot pasdite në Tetov, janë destinuar për banorët e Shkupit. Këtë për televizionin Koha e ka konfirmuar kryetari i klubit Abdulmenaf Bexheti. Ishim vërtet shumë negativisht të befasuar me gjithat ndodhi të përshpejtuar dhe gjithat efekt negativ që shkaktoi vëshima në atë rajon të Pazot. Dhe normalisht që duke ditur një parim në jetë se ndojherë shpejtësia është më e rëndësishme se masa, do të thotë vëllimi, atëherë ne kishim mundësinë e reagimit të parë, mund që manifestimin e parë që do të bëjmë, do të ishte nga dje për sotë, për një herë që ta shfrytëzojmë këtë shpejtësi, këtë akt sot, që të gjithë fondet që do të akumulohen nga shitja e biletave, ti destinojmë kryesisht për suportin dhe ndihmët që mund t'i bëhet popullatës atje në reagim të përshpejt. Fal edhe për krahje së më njëhershme pa hamendje edhe të pronarve, dhe kryesia Shkëndijës pa hamendje bëri këtë vendim, dhe normal, me këtë rast dua që t'i falemderoj gjithë popullatës, të gjithë tifozve dhe të gjithë atyre të cilët sot kanë ardhur këtu, më shumë edhe për një pjesë të solidarizimit me ndarjen e fatkeqësisë me familjet, të cilët të pësuan atje dhe me të gjithë rajonin e Shkupit. Dhe si që shifni edhe vetë, jo e zakonshme në kushte kur ekipi luan me do të kisha thënë kondicione të reduktuara për të ruajtur intensitetin dhe fuqinë në garat evropiane. Megjithatë, ky solidarizim tregoi se popullata e Tetovës din të jetë me popullin e vetë sa herë që janë në ditë të këqija. Dhe unë i falenderoj edhe një herë për këtë masovitet të sotshëm dhe besojmë se me një herë të nesërmen kjo do të distribuohet atje. Sigurisht që kësa iniciative nuk e lam vetëm në tifozat, nuk e lam vetëm në popullatën, ne nisëm edhe nga kryesia e klubit, të gjithë ne kemi bërë nga një kontribut individual më atë rast, dhe normalisht që kjo do të destinohet mandej edhe një pjesë e lojtarëve, të gjithë lojtarët do t'i bashkangjiten kësaj për të treguar filozofinë e përgjithësisë shoqërore që e ka grupacioni Ekolog në përgjithësi dhe në këtë rast në veçantë Shkëndija. Në ndërkohë duar kryq nuk kanë ndenjur as tifozët e klubit futbolistik Shkëndija Ballistët. Ata sot kanë paguar biletat për në tribunën e tyre kryesore dhe mjetet nga ky aksion do të shkojnë për banorët e Shkupit që pësuan nga vërshimet e mbrëmjes së shtunë. Këtë për televizionin Koha e konfirmoi Krenar Osmani, kryetari i grupit të tifozëve Ballistët. Kemi më korrekt janë dy aksione. Njëra është vazhdimi i aksionit që e mor zotëri Lazim Destani dhe kryesia e klubit futbolistik Shkëndija, që gjitha fondet që do mlidhen me shitjen e biletave që dedikohen destinacionit tjetë familjet shqiptare të prekura nga përmbytjet, shtu që edhe ne kësaj radhe u bashkangjitëm me këtë iniciativ, me dhëmë pasaj sa viteve për e të parë sot të tribune e Ballistëve, hyrja do bëhet me bilet, është shmim simbolik 50 denar, po kryesori është kontributi mbledhje e tollave për atë. Aksioni dytë është nga sot e ditën në vim, Ballistët, si sot para dyrëve stadiumit edhe në ditët vazhdim, do jo kenë aksion për shqitje në rekuizitave të tyre, mousepad, majica, bluza, stikersa, varse, qelsash, erra për ndryshme për vetur, gjitha këto tolla që do mlidhen fonde, destinacioni final është e banorët e Hasanbegut dhe Araqinas. Në ndeshjen e sotme të parë kundër Sileksit, ekipit e Tovar pas një problem ka shënuar fitore, madje duke siguruar fitore që në pjesën e parë me golat e Xhufës dhe eurogolit të Besart Ibrahimit. Në minutën e 84, Sileksi zvoglon e përsi në 2-1 përmes Nedelkovic nga penaltia. Kështu me këtë rezultat ka përfunduar ndeshja dhe Shkëndija e ka filluar kampionatin më së miri duke arkëtuar 3 pikë.